në pranga u sollën këtu në gjykatën themelore në Mitrovicën e Veriut. Policët Dragisha Markovic dhe Zharko Jovanovic u arestuan dy ditë më parë me dyshimin se kanë zgjësuar provat rreth rastit të Oliver Ivanovicit. Në fakt, dy zyrtarët policor që nga ora 13 e së hënës u mbajtën në seancë dëgjimore për 6 orë. Aktualisht brenda këtij objekti është duke u mbajtur një seancë e cila ka filluar në orën 13, por ende nuk kanë dalë dy të akuzuarit, dy policë pjesëtar të policisë së Kosovës. Prokuroria themelore e Mitrovicës kërkoi që ndaj këtyre dy personave të caktohet masa e paraburgimit prej 30 ditësh, por një gjë e tillë është refuzuar. Këtë e ka konfirmuar për Klan Kosovën kryeprokurori i prokurorisë themelore në Mitrovicë Shqyrë Syla. A i tha se në këtë seancë gjyqtarja Lidia Krstovic ka refuzuar kërkesën për paraburgim. Kështu si pas Syles, dy policët janë lënë të lirë dhe nuk është shqiptuar asnjë masë sigurisë. Markovic dhe Jovanovic ishin të dyshuar për asgjësim dhe manipulim të provave dhe armbajtje pa leje. Lajmin për arrestimin e dy zyrtarëve policor dy ditë më parë kishte konfirmuar edhe inspektorati policor, kur edhe patën marrë masën e ndalimit për 48 orë të dy zyrtarëve të policisë nga komuniteti sërb.